në shi edhe ato bashkë ju, vetëm e vetëm për të kremtuar këtë ditë festive, këtë ditë e cilën ju për herë të parë festoni dhe nisni rrugtimin tuaj të ri në karrierë. Ju prif të mbara dhe kishi qofti bereqetshëm. E ftojmë studentat e Fakultetit të Kulturës Fizike që të bëhen gati. Albin Ajredini, Bekim Mustafa, Shadan Rustemi, Nasir Dauti, Ardit Demiri, Hadis Mazlami, Elmedin Shabani, Adelina Zairi, Majlinda Beshiri, Behar Bilali, Sermedie Latifova, Elsa Dika, Amir Jonuzi, Ardian Merku, Halid Gjemaili, Ramize Osmani, Besmir Begjeti, Driton Ajro, Lutfi Vejseli dhe Ermin Osmanovski. Letë bëhen gati absolventët e Fakultetit të Arteve. Shega Mehmeti, Atije Sulejmani, Mevlana Elezi, Jusra Salii, Gjevrije Osmani, Emira Jusufi, Festim Sejdi, Fisnik Haziri, Ebrar Mazari, Armenda Jau, Sidorela Kolonja, Nita Jashari, Fatlon Ibishi, Endrita Purelku, Kaltrina Bajro, Abdullah Osmani, Arta Zejneli dhe Shpresa Hashimi. Do doja nga ju që të jepni një duart rukitje të gjithë absolventëve të certifikuar. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, për arsye të kushteve klimatike, jemi të detyruar të shkurtojmë skenarin tonë. Besojmë se do hasim në mirëkuptimin tuaj për të evituar pjesën e daljes para jush të ekselentëve të Universitetit të Tetovës. Prandaj, pa mos humbur kohë, në këto momente, ftojmë rektorin e Universitetit të Tetovës, profesor doktor Vullnet Ameti. I nderuar kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, zotri Talat Xhaferi. E nderuara deputete e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, profesor doktor Gjylimsere Kasapi. I nderuar ministri i Arsimit dhe Shkencës, docent doktor Arbër Ademi. Të respektuar rektor të universiteteve publike dhe private, Mr. Benjamin Lingerman, Attaché for Education and Culture from the US Embassy in our country. Shkëlqësia juaj ambasador, përfaqësues të pushtetit qendror dhe lokal, zotri Nebi Hoxha, kryetari i Odës Ekonomike të Maqedonisë, veri perëndimore, të respektuar prorektor, sekretari përgjithshëm, dekan profesor, e nderuara kryetare parlamentit studentor, zonjusha Donika Kamberi, të nderuar absolvent, të respektuar përfaqësues nga sektori i biznesit, të dashur prindër, pjesëmarrës dhe mysafir, përfaqësues të medias, miq të Universitetit të Tetovës. Kam nderin e veçantë t'ju përshëndes në këtë ditë të shënuar për ju, familjet tuaja dhe Universitetin e Tetovës.
me një përkushtim dhe angazhim serios, bashkë me studentët dhe stafin akademik, arritëm në ditën e sotme të promovimit të absolventëve të vitit akademik 2017-2018, me çrast kur orëzojmë me sukses të plot objektivat tona për edukim, arsim, dije dhe kërkim shkencor. Këtë vit akademik në të gjitha fakultetet dhe programe studimore të universitetit tonë kanë arritur të përfundojnë studimet e tyre deri diplomike pjesa dërmuese e absolventëve. Dhe me këtë rast, më lejoni që në emrin tuaj t'ua shprehi mirënjohjen tonë në radhë të parë stafit akademik, profesorëve dhe asistentëve tuaj që kanë merita për këto arritje në përgatitjen e kuadrëve të reja në fusha të ndryshme të arsimit dhe shkencës. Ndaj sot me kokën lartë e përmbyllim një rrugë të cilën e filluam së bashku vite më parë. Rrugë që nuk ishte as pak e lehtë, plot me sfida për të gjithë, por mbi të gjitha patëm fatin që të studiojmë e të punojmë në universitetin emblematik të arsimit në gjuhën shqipe në Universitetin e Tetovës. Ne, në sytë e studentëve tanë, shohim dritën e së ardhmes dhe kjo është forca e vetme që na shtyn përpara për të punuar edhe më shumë me të gjitha kapacitetet e mundësitë tona që ta forcojmë universitetin tonë, vatrën e dritës dhe diturisë. Diplomimi i absolventëve tanë është një ngjarje e madhe, dëshmi e një progresi të qenësishëm që është bërë në institucionin tonë dhe është një dëshmi se të gjithë ne i jemi qasur me seriozitet arsimit dhe hulumtimeve shkencore. Të nderuar absolvent, ju si shumë gjenerata para jush, zgjodhët për të studiuar në Universitetin e Tetovës, ndoqët me sukses rrugën arsimimit dhe edukimit, për të fituar njohuri të re dhe në këtë mënyrë, kontribuoni për forcimin e shoqërisë dhe kapaciteteve të institucioneve shtetërore dhe private të vendit tonë. Para jush, është një periudhë e re e jetës. Me marrjen e diplomës universitare, ju do të keni mundësi të punoni në profesionin që keni zgjedhur. Si rektor i Universitetit të Tetovës, jam plotësisht i bindur në aftësitë tuaja për të filluar karrierën profesionale. Disa nga ju do të vazhdojnë arsimimin e tyre në ciklin e dytë dhe të tretë të studimeve në Universitetin e Tetovës. Midis tyre ne shohim profesorët e ardhshëm të këti institucioni, të cilët do të vazhdojnë traditën e sukseshme të stafit aktual të universitetit tonë. Ju falenderojmë të gjithëve për këto vitet të bukura që kaluam bashkë. Së bashku dhe të dohet ju them se e përjetojmë këtë moment kaq madhështor, si kurse ju dhe prindrit tuaj, të nderuar, të cilët sakrifikuan, kontribuan për rritën dhe zhvillimin e kësaj vatre të dritës dhe diturisë. Në fund, në emrin tim dhe në emër të Universitetit të Tetovës, ju apërcjell urimet tona dhe prindërve dhe familjarëve tuaj, që na kanë nderuar sot, në këtë ditë solemne t'i gëzohemi së bashku për mbylljes me sukses të studimeve të më të dashurve të tyre. Zoti e bekoft Universitetin e Tetovës. Të nderuar absolvent, në këtë moment hidhni kapelat. Suksese dhe ju prift e mbata. Zoti ju bekoft. Faleminderit rektor. Festën tuaj s'do e ndalat shiu, sepse tani do vim për ju këngëtarët Bajram Ali Idrizi, Shpat Kasapi, si dhe Selami Kolonja. Shioni këto momente pavarësisht kohës, sepse jeta e juaj do jetë me diell, shi, por do jetë gjithmonë e bukur dhe me suksese.